Një shtetas nga Kosova, pasi ka dhunuar familjarët e ishë bashkëshortes së tij, ka vënë flakën edhe banesës. Të lënduar kanë mbetur nëna dhe djali gruas. Ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Llakatun të Vlorës. Haki Bajrami është dhëndri nga Kosova e familjes Fanaj, ka dhunuar pjestarët e familjes ishë bashkëshortes në fshatin Llakatun të Vlorës. A i nuk është mjaftuar me kaqë, indihmuar nga një shok i tij, ka spërkatur në mesnat me benzin shtëpin, duke lënë në qell të hapur familjen Fanaj. Prej për hapjes së flagëve, u dogj dhe një banes tjetër. Nëna dhe djali ish bashkëshortes janë shtruar në spital, për shkak se janë dhunuar dhe janë djegur lehtë. Të afërmit e ish bashkëshortes e autorit të krimit, tregojnë se shkak i konfliktit të fundit me styra është bërë fëmija. Tha, vjen që djalin ta nxjerr prijanca dhe e mori, iku në Kosovë me gjithë fëmin. Iku, nashti si iku a i nashti, ngrit në besa ime, vete da imbron në Vlorë, më mori fëmin, më gënjeu, qaj nati ka i nashti që vëtë po e bëri këtë punë. Autori krimit është larguar nga vendngjarja, policia është vënë ndjekje të tij. Mësohet se çifti është divorcuar 2 muaj më parë.